أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريم تكون الله سبحانه وتعالى paqja mëshira Allahut lutjet më të mira qofshin me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët kanë ndjekin dhe do të vazhdojnë të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun e madhëruar i cili na bëri pasues të kësaj feje nga mësia e zemrës, themi falënderimet i takon ty o Zot. S'ka të falënderuar dhe të adhuruar tjetër me merit për posteje, paqja mëshira Allahut, lutjet më të mira, më të përzemërta, më të veçanta dhe të sinqerta qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mësuesin e kësaj feje, çka do të qelloj gjesat ligjërata është nga mirësitë e Allahut dhe çka do të gabojë është për shejtanin dhe për me. Dhe të nderuar, e keni pasur ndoshta edhe mbas taravije çdo herë e kom lidh ligjëratat si çka është mbajt para xhumas në hutbe dhe pastaj pas xhumas në taravi dhe fokusi jon ka qenë në dy pika. Pika parë ka qenë në kontrollimin e vetes tonë dhe kjo është një prej mësimeve të cilat i nxjerrim nga muaji i Ramazanit dhe dyta ka qenë arritja e qëllimit të adhurimeve dhe të këtij muaji, ajo është arritja e takvallahut dhe kena përmend disa rrugë si të arrijmë deri aty, pra përmendëm sabrin, se duhet, më thonë, për të arritur këtë qëllim duhet sabër. Pra duhet sabër. Një prej çështjeve tjera e cila është shumë e rëndësishme, por është edhe prej veprave të cilat ne shumë ja na shkalojmë. Çdo herë kur dëshirojmë të bëjmë diçka, ndoshta këtë e lëm të fundit ose se përmendim fare. Ajo është doaja. Ndërsa ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë laula Allahu mahtadina. Të mos kishte qenë Allahu, ne s'kishna qenë të udhëzuar. Edhe pse ka qenë pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Wala saddaqna wala sallaina. As sadaka kishin pas mundësi me dhënë, as namaz kishin pas mundësi me fal. Pra çdo mirësi të cilën ne e bëjmë pa marrë parasysh në çfarë sferës të jetës tonë është çdo send mirësi Allah subhanahu wa taala. Andaj tek gjeneratat e para vepra e parë ishte duaja, pastaj ishte sebepi. Tek ne është sebepi, pastaj duaja ose është vetë sebepi. Duan se bojna, se s'ka nevojë, se kam problem. Dorsa do ta shihni gjatë ligjëratës se për çfarë sende janë lutur gjeneratat e para. Allah subhanahu wa taala vëzër thot: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ka thënë Zoti juaj, më lutni mua, unë ju përgjigjem juaj. Pra jep premtim Allah subhanahu wa taala, i cili nuk e them premtimin sa i cili lutet do t'i pranohet. Lind pyetja, cila është arsyeja se pse ne si besimtar e privojmë veten tonë nga lutja? A nuk kemi nevojë që njeriu s'mund një frym ta merr pa ndihmën Allah subhanahu wa taala, apo nuk jemi të bindur se Allah do të na përgjigjet? Ose mendojmë se nuk ka mundësi dhe s'ka kapacitet të na përgjigjet? Ose thjesht që shpresoj se kjo e fundit të jetë arsyeja është se na privon shejtani nga kjo. Na privon shejtani që ne të jemi të mbështetur në Allah subhanahu wa taala. Ndërlidhet kjo shumë ngushtë vëllezër me agjerimin, duaja me agjerimin dhe arritjen e qëllimit të agjërimit, se Allah subhanahu wa taala kur i ka përmend ajetet e agjerimit, ndërta është shumë interesante. Ndërta thot Allah subhanahu wa taala, thot wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Midis ajeteve është të fol për agjerimin, tregon se lejohet, kur lejohet me prish, kur fillohet agjerimi, kur përfundon agjerimi, sa zgjat agjerimi, flet Allah subhanahu wa taala. Midis këtyre ajeteve thot, nëse të pyesin robët e tu për mu, thoj unë jam afër, ju përgjigjem lutjes së tyre kur ata më luten mu. Subhanallah, më thonë, kjo i ka bo, kjo ajet dietarët me mendu se pse Allah subhanahu wa taala këtë ajet e përmend midis ajeteve të agjerimit. E përmend dietari i njohur Tahir ibn Ashur në Tahdhir wa Tanwir, thot se Allah subhanahu wa taala ju jep mesazh muslimanëve se ju
duaja ju pranohet. Po kur jeni agjërueshëm dhe kur jeni në muaj të Ramazanit, keni trajtim special në pranim të duas. Allahu subhanahu wa taala ju trajton special dhe kushtet dhe arsyet dhe merita e pranimit në këtë gjendje dhe në këtë muaj është shumë e veçantë se sa jashtë saj. Andaj tham se lutja në këtë muaj dhe arritja e qëllimit të adhurimeve dhe të këtij muaji pa tjetër të shoqërohet me dua. Edhe jashtë saj, po sidomos këtu e ka potencuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe a diçka është diçka interesante. Gjitha pyetje që Allahu i ka pyet në Kur'an është përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përveç një rast. Në këtë rast. Si ka mundësi? Allah subhanahu wa taala dhe edhe përsindet gajbiate, o yes'alunaka 'anir ruh. Kul ruhu min, do me thonë, dhe të pyesin ty kulli ruhu min emri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, të pyesin ty për shpirtin, thua ju. Ju thot, o Muhammed, thua ju. Ose pyesin Allah subhanahu wa taala, yes'alunaka madha yunfiqun, qul al-afu, të pyesin ty çka me dhon, thua ju, le të japin bamirësi, ose në ajet tjetër, thua ju, thot, ma anfaqtu min khairin, çka jepni ju, do me thonë pi khairit, falil walidayni wal aqrabin wal yatama deri në fund, për familjarët, për jetimet, për të afërmit e kështu me radhë. Pra, për Allah subhanahu wa taala të pyesin, thua ju. Të pyesin, thua ju. Në ajet tjetër, në rast tjetër, yes'alunaka 'anil ahilla, qul hiya mawaqitun lin-nas. Të pyesin ty për lëvizjen e hanës. Thua ju, ato janë, do me thonë, kohë të saktuara ose për llogaritje për njerëzit të cilët janë në haxh. Pastaj thot, وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا أُحِلَّ لَهُمْ قُلْ أُحِلَّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتُ. Pyesin se çka e kanë halal, thuaj i keni halal punë të mira. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَالِ قُلِ الْأَنْفَالُ لِلَّهِ وَالرَّسُولِ. Të pyesin ty për plaçket e luftës, thuaj ju. Do me thonë, gjithë ju thot, thuaj ju. Jo vetë kaq, po edhe për kiametin. Thot Allah subhanahu wa taala, يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي. Dhe të pyesin ty për kiametin, kur ka me ndodh, thua ju. Thua ju, për këtë ka dituri Allahu subhanahu wa taala, përveç kur vjen pyetja e lutjes. Thot Allah subhanahu wa taala, wa idha sa'alaka ibadi anni. Dhe kur të pyesin robt e tu për mua, nuk ju thot thuju. Fe inni qarib. Vetë përgjigjet Allah subhanahu wa taala. Unë jam afër. Nuk i thot, hiç s'ka nevojë kërkush më përgjigj në këtë rast mes meje dhe robëve të mi. S'ka nevojë as Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me hy janë ndërmjetësim, po as më përgjigje. Se robët e mi me mu janë afër. Allah subhanahu wa taala s'ka nevojë për ndërmjetësues vëllezër. Thot, fe inni qarib. Unë jam afër. Vetë përgjigjet Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa ne ngurojmë çka ti bëjmë dua Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa na pritojmë ti bëjmë dua Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa na vetë si bëjmë, shkojna bëni dua për mua. Bëni dua për mua. Ço dua për mua? Bëmbe vetë dua. Allahu thot, une i përgjigjem. Vëza, a diçka është interesante, subhanallah, në këtë ajet që është, do me thonë, në këtë ajet Allah subhanahu wa taala i përgjigjet vetë me të kallëzu se sa afër është me ty. As Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk guxon më përgjigj në mëntem në afërsinë mes meje dhe robit tim. Jo vetëm kaq. Ky ajet dietarët i ka habite dhe janë dalë hollësisht e kanë shiku se çka ka në vete, ky është diçka special. Vjen mbi disa xhirimit, ajeti vetëm Allahu përgjigjet vetëm se le pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë zbuluar disa sende tjera. Ndë tjerash thot fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Tu ka, do me thonë, këtë ajet ka një universitet, do me thonë, në Shqip quhet përmbysje e rendit fjalis. Diçka që duhet më ardhë ma vonë, vjen para. Ndërsa kjo që është para, vjen ma vonë. Kushti, kur vjen në fjalin, do me thonë, kushtore,
Kushti çka bën? Njëherë vjen kushti, pastaj vjen përgjigja, apo? Nëse vjen, nuk shkruaj mungesë. Nëse han, do të ngihesh. Nëse flen, do të pushosh. Nuk thuhet nëse pushosh ke flet. Ose nëse ke hangër, je ngi, nuk thuhet. Po nëse han, ngihesh. Apo? Tamam, edhe në lutje, si është? Nëse lutesh, pranohesh, apo? A dini Allah subhanahu wa taala çka thot në këtë ajet? Ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Unë i përgjigjem duas të lutesit nëse ai më lutet mu. E ka e ka ndru komplet renditjen e fjalisë për me të kallëzu ty se o besimtar, o robi im, ti kur të nisësh mu lut, ajo mo vesh ta pranu. S'ke nevojë hiç ti me s'ta ka thonë Allah, ndëgjo nëse ti lutesh unë pranoj. Jo, unë ta pranoj. Amo vesh ti lutë. Unë ta pranoj, vesh ti lutë. Jo vetëm kaq vëllezër. Në gjuhën arabe, kushti vjen ndonjëherë me in, vjen me idha. Kur vjen me in, ka mundësi të përmendet për diçka e cila ndodh, ka mundësi të përmendet me diçka e cila ndonjëherë ndodh, ndonjëherë s'ndodh, ka mundësi me u përmend edhe me diçka e cila s'ndodh kurr. Çka është ky kusht? Po çka tham, ta pranoj nëse lutesh. Ngihesh nëse han. Allah subhanahu wa taala këtu e ka përmend idha, se ka përmend in. Edhe pse thash, in ka mundësi që mu përmend edhe kur mos më ndodh, për shembull, kul in kana lirrahmani walad, thuaj nëse Allah ka fëmi, unë kisha qenë i pari cila e kisha adhuru. Isha nështru Allah subhanahu wa taala. A më këtu Allah subhanahu wa taala ka thënë idha da'an. Çka do me thonë idha? Kur vjen fjali idha, s'ka mundësi mos me ndodh. Do me thonë këtu, sa vërtetime na ka pru Allah subhanahu wa taala, me na bind neve, me na thonë, o luto o musliman, luto o besimtar, luto o rabi i Allahut. Ta ka ndru komplet formimin e fjalis, ta ka pru midis ajeteve të agjerimit, në vend që s'duhet me qenë, se të fol për rregullat e agjerimit, Allah subhanahu wa taala ta ka pru me idha, që me të kallëzu ty se kjo s'ka mundësi mos me ndodh. A nuk e përmend Allah subhanahu wa taala kur tregon për dodhinë e kiametit, inama tu'aduna la'at, fa idha an-nujumu tumisat, wa idha as-sama'u furijat, wa idha al-jibalu nusifat, wa idha ar-rusulu uqitat. Thot, ajo të cilën juve ju premtohet ka me ardh. Dhe pasi që thot ka me ardh, të gjitha i bjen me idha. I përmend Allahu subhanahu wa taala thot kur yjet do të shuhen, kur qielli hapet, kur kodrat coptohen dhe kur dërguarve ju caktohet koha, të gjitha i ka pru. Pse? Ka me ndodh. Edhe të çështja e jetit të duas, Allah subhanahu wa taala e ka pru, une t'ju përgjigjem 100% pa pikë, nësë dyshojmë në Allah subhanahu wa taala, a më qaq bindshëm e ka pru shprehjen që vetëm një njeri cili e ka zemrën e ngurt, nguron që mos me bëu dua Allah subhanahu wa taala. Vëllezër të nderuar, Allah subhanahu wa taala i trajton njerëzit edhe pse nuk ka nevojë për njerëzit. S'ka nevojë për njerëzit. Po trajtimi i tij është, siç e ka thonë Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, tek Allahu, më shumë të përgjigjet kur më shumë ti ke nevojë. Dhe kjo është shumë e thellë. Përgjigja e tij të vjen në momentin kur ti më shumë ti ke nevojë. Jo vetëm kaq, po nëse krahasojmë me njerëzit, thënë dietarët, ndërta e përmend Sheikhul Islam Ibn Taymiyah edhe të tjerët, thotë tek njerëzit sa më shumë ke nevojë, aq më shumë bjen vlera për ta. Bile thotë Sheikhul Islami, thotë te njerëzit me pas një nevojë për një pikë ujë, automatikisht në syrin e tyre bie vlera. Te Allah subhanahu wa taala sa më shumë ke nevojë për atë, më shumë ty vlera. Gjithë kena nevojë, ama sa më shumë e paraqet nevojën tënde para ti, aq më shumë të hyb vlera. Ndërsa te njerëzit të humb vlera që e ke. Dhe për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbasin duke qenë i vogël, i tha: "Ja gulam, inni uallimuka kalimat." O djalosh, unë po ti mësoj disa fjalë, dëgjoj mirë.
Ndër tjera çka i thot? Fa idha sa'alta fas'alillah. Kur të kërkosh për dikuj, kërko pi Allahut. Mos kërko pi tjerëve. Kërko pi Allahut. Para sa i thot ihfadhillaha yahfazak ihfadhillaha tajidhu tujahak fa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'adhta fasta'id billah. Do të thon komplet ai un po të mësoj disa fjalë, ruaj Allahun, Allahu komë të ruaj ty, ruaj Allahun se do ta gjesh pranë teje. Edhe do të thon deri në fund ku i thot kur të pesësh dikant, pete be Allahun. Kur kërkosh mbrojtje, kërko pi Allahut. Kur të mbështetesh, mbështetun Allahun. E mëson pi të vogël. Sa më na, vëzër. Si pasu sunetit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa herë kena mësu veten ton, sa herë kena mësu bashortën ton, sa herë kena mësu fëmijët ton që për çdo vepër tyre, për çdo vendim tyre, për çdo dëshirë tyre me bë dua. Me bë dua dhe për sendet më të thjeshta, mi lidh fëmijët ton me duan. Kur është hera e fundit që na i kena këshillu fëmijët ton, bashortën ton, veten ton, që mi bo do Allah subhanahu wa taala për çështjet e përditshme që kena në jetën e tonë, për çështjen e dinit tonë, për çështjen e familjes tonë. Ne Allah subhanahu wa taala e lutim vetëm kur jesim zor. Kur është dikush shumë i smut, kur kena domethënë një gjendje që i kena marrë gjitha sebepet në kamet mu kur qa, tha hajde të bëjna dua tash. Jeve duaja në fillim bëhet. Në fillim bëhet. Andaj vëllezër, nëse ndalesh pak edhe shikon sa ju ka dhënë Allahu subhanahu wa taala krijesave mirësi. Hiç mos dalim pe këtu. Veç këtu, ta shikojmë njëri tjetrin, ta shikojmë veten tonë, sa mirësi na ka dhënë Allahu, vallahi e çmend njeriu. Bamirësia të cilën e ka Allahu subhanahu wa taala. E mahnit, e habit, sa të mira na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe na prap jena neglizhent ndaj tij. Nisi numrojt tash, nisi numrojmë vetën donde sa mirësi mundesh me numru. S'mundesh mu ndal çdo sekond, çka ne po vazhdojmë të jena gjallë, kena me miliona mirësi, miliarda mirësi, cilët funksionojnë brendsinë tonë e asidim. 80% organeve në si adim, as emrin as funksionin. E be thot nuk jam doktor une, unë s'kom studiuar për këtë zi, mirë është. Mirë, po ka kush kujdeset për këtë. As ka thonë mëse e emnin, as ka thonë qonë servis, as ka thonë bënë servisin, as ndroja vajin, as ndroja gumat, as zemrën s'ke problem. Mirësi, për këtë thënë djetat, munal një njeri më mendu, e çmend mirësi Allah subhanahu wa taala, sa të mira Allahu ja ka dhënë robëve vetë. Tjetër çështje që se shef, subhanallah, njeriu i cili është i bindur në Allahun subhanahu wa taala, ai i shkput lidhjet me krijesat. Jo shkput kontakti, shkputje varësie. Ai s'ndjen varësi për kërkën për krijesave. Më ka qitë për punë 5 pare nuk je për atë hiç. Në kom hum tregti 5 pare, tamam, përmirëson gabimin sen, po si kader smërzitet me kaderin që si ka marrë sebepet, që si ka gabu gjatë rrugës, ok, duhet me përmirësu gabimin. Ama si kader që i ka ndodhë, 5 pare nuk jep, nuk smërzitet hiç. A dini rastin e Ejubit a.s. e keni dëgju të gjithë. Ejubi a.s. ka pas, në dim së është provua, ma e dini para sajna si që ka posedu Ejubi a.s. Në atë kohën kur ai ka jetu, vetëm që thënë djetarët të mbjella që ka pas 50.000 metër katror tokë të mbjellur. Ka pas 500 punëtore shërbëtor që kanë qenë shërbëmti. Ka pas, do me thonë, 14 fëmijë. Si e tregojnë, do me thonë mufesirët e Koranit. E sprovon Allahu subhanahu wa taala, edhe thënë përveç kësaj ka pas pasuri që ka kanë xhelozu bashk kohasit e tij. E sprovon Allahu subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala thotë: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-anfusi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin." Thot Allahu subhanahu wa taala, thot ne kemi më sprovu me diçka nga uria, nga frika, nga
do me thonë humbja e pasurisë dhe familjes, ti përgëzoj besimtarët. Përgëzoj besimtarët. Allahu e sprovoi dhe ja ka marrë komplet pasurinë që e ka pas. Ka fillu duke thuhet se prej arsyeve të cilët e ka humbë pasurinë ka qenë xhelozia, të cilët e kanë pas edhe shejtanët. Prej asaj që ka pasaj dhe kanë bë komplot kundër tij. Jo ndes flok fushat, jo ndes flok pasuria, do me thonë i kanë bë dëm. I kanë bë dëm. Dhe do me thonë u sprovu dhe humbi çdo sen që kishte. Mbeti vetëm ai dhe gruaja e tij. I pati fëmijët, një herë vdiste një fëmijë, pastaj vdiste tjetri, i humbte pasuria, i humbte andej, i humbte kjo, vetë për çdo ditë hupte ka diçka. Derisa në fund u sprovu me çka? Në lëkurën e tij, i binte lëkura, do me thonë njerëzit filluan u larguan më prej tij, s'mund që më afru, u paralizu përveç, do me thonë gojës së tij, me cilën përmend Allahu subhanahu wa taala. Mbetën në agjendje njerëzit u larguan, bile jo vetë u larguan. Tha ky ka bërë një gjunat ma shka Allah ja ka bërë këta. Sot njerëzit edhe për musliman sot e thojnë diçka. Nëse i ndodh dhe një muslimani dhe një sprov, ta çon Allah, ku me ditë këtë në zemër shka ka. Edhe i japin ato llogarit. Ndërsa sprova më e rrezikshme është sprova e begatis, kur të lën Allahu subhanahu wa taala ty me hy me thell dhe nuk të kthjell, po të pret në ditë gjykimit atëherë fesofe jalemun atje në fund kanë me marrë vesh. Dhe sprovohet vëllezër këtë gjendje, në këtë vështirësi, qëndron edhe i thot gruaja vet, më thon i thot gruaja vet, më thon lutej pa Allah, po lutej pe Zotin. Lutë për Zotin se është çfarë gjendje je. A dini cila është e përgjigjja e tij? Tha vallahi më vjen marrë. 70 vite më ka çu mirësi, e tash që më sprovoj më çune më një herë mi lut. Tha më vjen marrë. Vjen marrë, në slutën nëse vjen marrë, Allah. Ai, do me thonë, aq ka qeni për ullur ndaj Allahut, që i ka ardhë marrë për mirësive të shumta dhe për dobësisë që i ka dhe ndaj Allahut, më vjen dhe marrë mi kërkune o Zot më bëma gjendjen ma mirë. Qëse më ka caktu Allahun e kështu. Dhe i bën ajo shtypje gruaja, i bën shtytje, lutë Allahun, se Allah ka thonë jo lutë Allahun, e këshillon, lutë Allahun. Dhe a di çka thot? E thot një fjali. Asja nis, dua 40 minuta, si bojnë anan të ravi, ma gjatë duan se sa namazin, dua, një fjali. Inni meseni e dur, wa anta arhamur rahimin. Mu më ka kaplu belaja, dhe ti e më shishmi i mëshiruesve. Pik, kaq. Duaja nuk ka vëllezër sa ma shumë remisin fjalë. Duaja nuk është sa ma bukur, i lidhim ato në fund, bojna rimimet në dua. Duaja o këtu. Për shpesh në vetën ogja, ma qëni dua. Thash, duaja është lutja jote e sinqertë edhe në që se zdi me thonë asni fjalë. Zdi me formu asni fjali, thuj vetëm, o Allah, qaq. Allah ta din gjendjen, ta din problemin, ta din dhimbjen, ta din vështirësin. Ejubi, gjithë kjo çka i ka ndodhur, mos s'ka mbet, këtë smundjet e dunjas, likur, trupi paralizum, kur gjas funksionon si duhet, pasuri s'ka, këtë gjitha i ka inni meseni ad-dur. O Zot më ka belaja, wa anta arhamur rahimin. Ti më mshishi, i mëshirosh. Dhe Allah e përmend rastin e tij, wa Ayyuba idh nada rabbahu. Dhe Jubi i cili e ka lutë Zotin e tij, o Zot më ka kap belaja dhe ti më mshish më mëshirosh të mëshirshmëve, fastajabna lahu. E thot fastajabna lahu. Kur vjen fe në gjuhën arabe vëllezër, do të thonë më një herë. Thot ne ju përgjigjëm më një herë. Kjo është lutja e sinqertë. Një fjali ja çon Allahu subhanahu wa taala pranimin.
Në lutu sabah, aksham, drek, i qindin, seshden, kam, tok, shtrin, para gjumit, mas gjumit, ku jonë përgjigjet për neve? Se kena halin, se kena gjendjen, se kena në lutën e hajdi ishala më pranohet. Për bëj doa une. Festegjebna lehu. Dhe jo vetëm mi a hek belan. Dëgjoni që i përgjigjet Allah subhanahu wa ta'ala. Festegjebna lehu. Fe keshefna ma bihi min dur. Jena përgjigj. Me njëherë. Dhe ja kena largu sprovën të cilën e ka pas. Wa atejna ahlehu wa mithlahum mahum. Ja kena këthy familjen e dë fish ja kena dha. Dë fish ja kena shtu. Ka pas 14, 28. Bile disa për mufesirve thonë Allah ja ka rinjall familjen e vetë. Gruan e vetë, du me thonë kështu me rrath për fëmijët. Thot dhe krahas tyre thot ja dyfishuan familjen nga mëshira jonë dhe kjo wa dhikra lil abidin. Kjo duhet me qenë mësim për ata të cilët janë rob të Allahut subhanahu wa taala. Kjo duhet me qenë mësim. Kjo duhet me qenë mësim për neve thësë. Jo vetëm këtë. Të regon Ibn Kathiri, thot Allah subhanahu wa taala se ka pas pasuria, po, ka pas fusha, send, punëtor. A di si ja ka kompenzu Allah subhanahu wa taala? Thot Ibn Kathiri, Allah ja ka dërgu 2 re. Thot njëna i lëshonte ar, tjetra i lëshonte argjent. Veç i bishin. Ar, argjent. Enkas për e jubin. Pse as ka Allah subhanahu wa taala? As ka me dhanë Allah subhanahu wa taala? Jo veç kështu, pa Allah subhanahu wa taala të regon edhe për Zekerijan. Kaf haja ain sad dhikru rahmeti rabbika abdehu Zekeria idh nada rabbehu duaen khafia. Të regon rastin nidaen khafia, të regon rastin e Zekerijas. Thot kur e ka lutë Allah subhanahu wa taala, për kutoj rastin e Zekeris, kur e ka lutë Allah subhanahu wa taala me çka? Me një dua të fshat. Ja qënë Allah subhanahu wa taala fëmin, pleqërin e ti, thot, o Zot, si me pas unë e fëmi, ti e lut, Allah e ka pranu. Si me pas fëmi, ajo gruaja jeme s'lind, unë jam plak. Allah subhanahu wa taala thot, ta kena dhoni Jahjen, s'ka pas ma para si aj. Jo si jep fëmi, po jep pejgamber vëzër. Zekerijas, Allah subhanahu wa taala. Çka o problemi? Neve vëzër në mungon mendimi i mirë për Allah subhanahu wa taala. Me qenë sinqert. Me ditë se nana jem ka diçka, ose baba jem ka diçka, edhe unë kam nevoj për atë. A kam dyshim se s'kam e më dhanë? Pik dyshimi s'kam, shkoj, i thom nana ma jep, hisë se ves, vëq ja kërkoj. Pse? Jom i bindur se ma jep se nana jeme. Generatat e para e llogaritçin Allah subhanahu wa taala edhe kështu është. Më i mëshirshëm, më shpejt i përgjithshëm se sa dhe prindrit e vet. E ne duhet me pas këtë bindje për Allah subhanahu wa taala kur t'i bëjmë dua. Ne duhet me qenë vendosur kur t'i bëjmë dua Allahut subhanahu wa taala. Andaj Allahu kur sprovon Allah, kur ta çon dhe një sprov, kur ta çon diçka, vallahi kjo është për të mirën tënde. Don Allah subhanahu wa taala me të pa ty të thyer para Allah subhanahu wa taala. Dhe me pa lotin tënd të dal për syve tu që me fitu mëshirën e Allah subhanahu wa taala. Me fitu kënaqësinë Allah subhanahu wa taala pas shumë gabimeve dhe shumë shkeljeve të kufive që i kena bë dhe shumë dështimeve që i kena bë. Don Allah me të pa ty që ti kthehesh ti që me të fal ty. Që ta shoh lotin tënd, që ta shef lotin tënd që të mëshiron ty. Ndërsa ai subhanah nuk ka nevojë për kërkon për neve. A dini se ka pas për selefit të cilët e kanë kuptu realitetin e sprovës e realitetin e problemit, kur i bonin dua Allah subhanahu wa taala e thëshin o Zot, këtë sprovë që e kam zgat ma hala. Si be? No o Zot hekma me njëherë, ato thëshin o Zot, zgjat ma ende. Kur i pyeshin cila është arsyeja, thot wallahi nuk e kompenzoj rehatin nga kjo sprov me kënaqësinë që po e ndjej në për uljen time ndaj Allahut. Me kënaqësinë që po përjetoj kur i bëj dua Allahut subhanahu wa taala.
me rahatin shpirtërore kur ndalin lot për hir të Allahut subhanahu wa taala. Me përkullin që e bëjmë gjatë natës dhe qohëm gjatë natës për Allahun subhanahu wa taala. Se përgjithësi njeriu kur ka ndonjë sprov, i zbutet zemra, i shtohen duat, fal në një namaz më tepër, kur rahatohet, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, se njeriu bëhet mendje madh. E rrit veten kur e shoh se pambarsohet, kur e shoh se ka bo pare, kur e shoh se ka bo shëndet. I rritet, nuk është sikur se ai që është sprovu. Nuk është ai i cili ka probleme me shëndetin. Ai shnoshti shka shkon në shtrat, atje vesh bavqyre shka del, nuk e ndjena njëjtë, sikur se njëni që resh në shtrat i smut. Edhe ai cili s'ka, ka mbet ngusht, ai që thot, o zot në imam, kjo që ka bo pare, si kujtohet, o zot në imam, ka mon e pare. A kuptan? Andaj thot, nuk e kompenzoj rahatin që ma je për shkushtimi jem në këtë sprov ndaj Allahut, me rahatin që do të më vjen masi që të ma hek mu Allah këtë sprov. Allah subhanahu wa taala ka premtuar vëzër se wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe Zoti ju ka thonë, më kërkoni, unë ju përgjigjem juaj. Ku është problematika? Nëse lidhet zemra me Allahun subhanahu wa taala, nuk merret me pjesën që i takon Allahut. Nëse ne na të bindur se Allah e pranon, pse merrem unë me përgjigjen? Pse dyshoj unë në përgjigje? Pse thu ti vallon e bona dua be ama Allah, s'ma çoj be s'ma ka bo kabull. Tamam, a e beson ti se Allah të përgjigjet? Po. Tamam, tash, a ti do mi mësua Allahun si me të përgjigj, kur me të përgjigj, me çka me të përgjigj, në çfarë mënyre, në çfarë sasije? A ja len ati që është i gjithdijshëm, ja la ati. Atëherë pse përzihesh? Ti vëlla bën punën tënde. Bën punën tënde. Ti e përgjigjesh për punën tënde, punën e Allahut leni Allahut. Kjo është edhe vëllezër në jetën tonë përditshme. Dikush thotë unë jap selam s'ma kthen selamin. Ti e ke fletën tënde ku i shkruan veprat tuaja. Ti i shkruan ke thon selam. Ty ta shkruan Allah. Kur dash në ditë gjykimit, ti nuk përgjigjesh për librin e tij, përgjigjesh për librin tënd. Për këtë Khalid ibn Velidit i kanë thonë, ka thonë filani po të shon, ka thonë është libra atij, le ta mushe me çka doja Allah. Ai ka me dal para Allahut. Së më jep selam, unë jap selam. Dal para Allahut, Zot, unë e kam bë porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kam bë për porosinë tënde. Unë e kam kryer temën. Ai në çaftatin Allah. Ai ka, qafën e trash, ai le të bën sa dojnë. Qafatina është, a mund se ne aboj. Se ne aboj unë gjinahin e ti, ty edhe unë gjinaj, Allah. Edhe kështu në çështjen me Allah subhanahu wa taala. Allah ti bane përgjithësinë tënde çka e ke. Ti lutë Allahun. Kur të përgjigjet, si të përgjigjet, me çka të përgjigjet, kjo s'o puna jote. Kjo është puna Allahut subhanahu wa taala. A do një dëshmi praktike që ndoshta na ka ra shpesh, edhe mua më ka ra shpesh me lexu këtë ajet, po kur s'jom nal me mendu në kontekstin e lënies përgjegjësisë bindshëm Allahut subhanahu wa taala. Se ne bëjna dua dhe tash unë rri, a do më çojë kështu, a do të ndjek më, a do të përgjigjet, a do merrna tash me atë punën tjetër. Rastin e Musës alayhis salam. E dini, në kohën e Musës, Firauni i ka vrarë fëmijët meshkuj, pse ka pa nëndër se kanë mja marrë pozitën shumë e radh. Nana Musës ka pas frikë për Musën. Allah subhanahu wa taala thot wa uhayna ila ummi Musa an ardi'i. Ne ja kena shpall nanës Musës, jepi gjithënje fëmijët tënd. Tamam? Thot fa idha khifti alayhi falqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Thot dhe nëse ke frikë për fëmijën tënd, çka i ka thonë? Më shife mos ta shoh, ja. Merr edhe hudhe në lum. A mundena me parafetyru, do me thonë tash para neve çdo njani, i thohet nanës, epi fëmijës tonë gjë. Nëse ke frikë pi armikut, merr hudhe në lum. Po barem pa im shefi, se ndoshta se shofina, ndoshta pështon, me hudhe në lum, as dinaj foshnje.
as din çka është ujë, as din çka është zall, as din çka, as din ata. Wala takhafi wala tahzani. Mos ke frikë, edhe mos u dëshpëro, mos u mërzit. Përfundon ajeti me dy përgëzime. Inna radduhu ilejke wa jailuhu minel murselin. Ne thot kena me ta kthy, edhe kena me e bo pejgamber. Me marrë ta shumë fëmin, me hodhë në lumë, po më thot ka me ta kthy. Ku kthejet mo ky? Ato njerëz në dhej mbyten lumë, me ato vërshimet e veta, me ato ujnë e vetë, thot ne kena me ta kthy, edhe kena me e bo pejgamber. Vëzër, nana e Musës e merr edhe hodh. Ama kjo bindje në Allahun subhanahu wa taala. Më ka thonë mi hudh e hudhin uj. Ibrahim e më ka thonë mi prej Ismailin e pres. Edhe çka ndodh me Musën? E marrin e çojnë atje, nuk pranon gjithënë derisa thonë vesh një gru atje, veç ajo ja kthejnë prapa saj. Se nuk Allah ja ndalon gjithë llojet e çumshit përveç çumshit nanës vet. Edhe ja kthen te nana Musës. A e kena medituar ndonjëherë rastin e këtij? Po e dim në Firauni ka qenë i keq, jo, munal këto raste me mendu. Si nana e Musës, kështu bindshëm e hudhi fëmin e vet, foshnjën e vet në lumë. Edhe Allah i tha, inna radduhu ilejk, na kena me ta kthy. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëllezër, ai dini tu dal pi Mekës, në Gjohfe ka qenë, tu ik tash pi njëherë e devion rrugën, që mos me diktu ato ka dalë, ato dalin rrugën normale, së shkërkush, shkon në anën e Gjiddes, pastaj kthen kënena ka jam bëjet e poshtë rrugës në Gjohfe, ka një vend është 200 km për Mekës, dhe del në rrugën normale pastaj, cilën kanë ecë njerëz. Kur kthehet atë shef rrugën, mërzitet për Mekën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në atë moment Allahu subhanahu wa taala thot inna alladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila mi'at. Thot ai cili thot ta ka zbrit Kur'anin, ta ka dhënë Kur'anin, ka me të kthyn premtimin apo në vetë kthimin tënd. Unë ika pi popullit tem. Tu ik, Allah thot kena me të kthy. Kjo është ajo ai kulmi i bindjes që e bart një njeri. Tu ratë e poshtë, ti me ditë se Allah më ka thonë, bën doa, unë përgjigjna. Edhe me qeni bindshëm se Allah ka me të ngritë. Pejgamberi sa se ka pyet Allahun, o Zot, si kemi më kthy? Nana Musës i ka thonë, o Zot, kallzom se ky s'di me nutu, kallzom tash njerë, sigurona unë e paka, kemi çu dikon, çka ka mendohet me këta, a e bën pigume, a e çon ania, se ka pyet. As pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, o Zot, po të mu më përzum pi vendit tem, tu smujta me ne, ti tu të alë po më thonë, hajtë ke mu kthy. Si ka mundsi? As ky se ka pyet, as ajo se ka pyet edhe sa. Po çka ka qenë bindja ajo që i ka mbajt. Ibrahimi a.s. E dini Ibrahimin a.s. 50 ditë është ndes zjarr për mi dënu Ibrahimin a.s. 50 ditë. Thuhet, kur kanë kalu shpezet nalë, shpezet që kanë fluturu për një vendin në vend tjetër, kanë ratë pjekta. Për nxehtësisë madhe. 50 ditë. Edhe marrin Ibrahimin a.s. e vendosin katapult edhe për ta hudh. Kur e hudhin ty që najr, i vjen meleku. Ka thonë Ibrahim atë nimoj, a ki nevoj për ndihmë? Ka thonë për ty, ja. Të kollaj është i kur s'ki as një problem, jo, jetu ranë zjarë. Atë ka ndodhë dhe njerë me bo ndeshje me vetur, që ke bo? A ke thonë bismillah, a ke bërtit, o që ka ndodhë, ose mi kap rryma dikon. A të diktohet që ka ke primare. Ibrahim a.s. të ranë zjarë, i vjen me leku Ibrahim të njëmoj, zjarri, digjer. A ke nevoj, ka thonë për ty s'kam. A për Allahun po. Për Allahun po. Dhe i thot me leku, lutju Allahot. Tamam, ke nevojnë për Allahot, lutju Allahot, o Ibrahim. I thot për zjedhja e ti, si që kanë thonë të mufesiret e Koranit, ka thonë ajo që zjedhja për mu është me dashë për mu se sa dëshira jemi. Ajo që zjedhja, të i ranë zjarë, të i ranë zjarë, me leku i ka thonë, unë të një moj, ja,
Ka thonë, tamam, lutës po ka Allah, ka thonë, qka zgjedhaj për mu, është me dashur se sa unë e që kom qef. Qka ndodhë? Bjen zjarë. Allah subhanahu wa taala ndryshon komplet sistemin e funksionimit zjarit. Dhe në vendin ku qëndron Ibrahimi e bën xhebrim. Dhe thot, kulna ja naru kuni bardan, o zjar, bohi ftoht, o selam. Jo vetëm i ftoht, se mos të mërdhef Ibrahimi. Bardan o selam, edhe paqe, rahati për Ibrahimin. Faradu bihi kejden, ato deshën mi ba kurth Ibrahimit, faja'alnahum al-akhsarin, dhe na i bonëm ato më tultit. Thuhet se Ibrahimi vëllezër ka qëndru 30 net midis zjarit. Ato qafirat së nafrohen pi zjarmit madh. Ibrahimi e ka gjelbrim rreth vetit, andaj është zjari, sundel. Kur del pas 30 ditëve, baba e vet, e dini, baba vet ka qenë, që ka punu? Zota ka bo. Ka pas fabrik me bon zota. Kur e shef Ibrahimin, që del nga kjo sprov, pa mos me godit kur gja, i thot, ni'ma rabbuka. Ja, Ibrahim, ni'ma rabbuka, Ibrahim. Tha, sa zoti mirë qenë ka, ky zoti joto Ibrahim. Farë zoti është ky zoti jotë, sa i mirë, mushriku idhu i ban. Thotë, valla Ibrahim, ky zot që e keni ju, u zdi. Ajo me të boha si zota. Qa s'bojnë dobi asër? Thotë, valla, ni'ma rabbuka ja Ibrahim. Çfarë zoti është ky zoti joto Ibrahim? Dhe pastaj vëllezër, Sheikhul Islam Ibn Taymije e përmend si se ceka më herët se Allah subhanahu wa taala e shef gjendjen e robit. E shef gjendjen e robit. Edhe ta dish se në momentin kur ke më shumë ti nevojë, çatëherë që më të përgjigj Allah subhanahu wa taala. Në mënyrën që ai e din, që është më e mira për ty. Me sasinë që e din që është mirë për ty. Qose është më hajër për ty me ta vonu pak, ta vonon për të mirën tënde, me diturinë e ti. Na mendojna se me njëherë sa se edhe në jetën tonë kena mendu si ta bëj këtë në rregull, është kur ke shku ke mjeku thotë shiqyrça se ke përdor këtë tablet, se kjo tamam ta kishte rregullu këtë, ta kishte dëmtu zemrën, ta kishte bë këtë, ta kishte bë domin tjetër. Allah subhanahu wa taala me gjithë diturinë e tij të pa konsistueshme, pa të kufizume, e din çka është më mirë për neve, na jep më të mirën. Vëzër, kur është çështja e lutjes që na përmendë në fillim, duhet, do me thonë, na kanë mësu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjeneratat e para dhe e ka qenë, do me thonë, kur janë kriju në fillim, ka qenë që lutu vëlla për gjithçka. Për gjithçka. S'ta ka thonë Allah, lutu veç kur jenë zor. Lutu veç për sendet ndoj, jo, lutu për çka dush, veç të kesh sinqeritet në lutjen tënde. Dhe për këtë Allah subhanahu wa taala suratul Nisa thot: "Wasalullaha min fadli", kërkoni bi Allahut për mirësive të tij çka ka. Mos dhimet me kërku pi Allahut. Kërko pi mirësive të tij. Bile tregohet vëllezër se Musa alayhis salam, siç e përmendi Ibn Qayyimi, thot: "O Zot, ka çështje të dunjas që i kam probleme të dunjas, më vjen marrë me të kërku, o Zot. Më vjen marrë me të kërku." I thot Allah subhanahu wa taala Musës: "O Mus, kërkom, edhe në qoftë është pyetje, të më kërkosh kryp për brumin që ka boni buk në shtëpi, edhe ushqim për atë kafshën gomarin cilën ndjeki." Bili ka ardhur një transmetim që e shënon Tirmidhiu, që Albani ka thonë se është i dobët, për ka ardhur transmetime të ndryshme, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kërkoni pi Allahut, lutni Allahun, edhe kur t'ju kputet ai rrypi i mbathjeve tuja." Pra dhe sendet më të thjeshta, lutë Allahun. Allahu don me tregu ti para ti se je i nevojshëm për atë. Dhe për këtë Allah subhanahu wa taala thot: "Ja ibadi, kullukum dalun", o robët e mi, gjithë jeni të humbur, illa men hedejtu,
përveç atij cilit ja kum dhënë udhëzimin. Ja ibadi, thot fastahduni ahdikum. Kërkoni pi mu udhëzim, unë ju jap udhëzimin. Ja ibadi, kullukum ja'un illa man at'amtu. O rob të mi, gjithë jeni të rritur. Gjithë jeni të rritur, përveç atij ku unë jam mundsoj, andaj kërkoni unë ju jap. O rob të mi, kullukum arin illa man kasawtu. Të gjithë jeni të zhveshur përveç atij të cilët unë jam mundsoj, kërkoni prej mu unë ju jap. Ja ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Shkoni çfarë fjalë i thot Allahu subhanahu wa taala në hadithi e Ebi Dherrit që shënon Imam Muslimi, hadith kusi, thot o rob të mi, nëse i pari juve edhe i fundit juve, pra pin Ademin alayhis salam, e deri në kiamet, kush do që të ekziston, shqiptar, arab, kinez, apo këtë llojet e krijesave. Insakum wa jinnakum, njerëz edhe gjin. Të bohen këtë të bohen, një lugin të madhe, të bohen në një vend të madh edhe më lusin. Kë lutën, kë njëni di me fol, njëni s'di me fol, njëni belbzon, tjetri s'belbzon, njëni kinezisht e lutën, kë shqip ai sinindi flet, kë pashtu flet, kë gjermanisht flet, kë s'di mirë, e ka haru shqipe, do me lut shqip, gabanan, këtë Allahu i dëgjon, edhe ato që ka folin, edhe ato që s'munden me fol, edhe ato që din mu shprej, edhe ato që s'din mu shprej, ja dëgjon gjithve dhe nuk i përzihet kërkesa asnjërit, dhe Allahu subhanahu wa taala thotë edhe nëse ja jap gjithve kërkesat, lutni sa doni. Deri kur t'jo vinë të fikt. Lutni sa doni me hiç mos unal, deri kur thush boll, mo, a e kryve po. Thot gjithve mi o dhan Allahu subhanahu wa taala, nuk ja pakson nga ajo të cilën e ka Allahu subhanahu wa taala, sikurse ta marrësh një gjelpan dhe ta shtihesh çka? Ta shtihesh në det, në oqean dhe ta nxjerrësh. Aq sa nxjerr ajo ujë, çka që ka paksu, sa nxjerr ujë. Merret një gjelpan, shkosh ti në ujë edhe mushe një kove. Inshallah viju që se jam gjallë mas një 40 vjetë vetë shof, a e ke mush deri fundin e saj, se ke mush. Smer hiq ajo, shkullën e sa dur, s'qet. Ka që paksohet Allah subhanahu wa taala. Andaj lut në vlla, lut e mos dhimet. Allahu don kur e lut. Çdo kush kur rinë të e lut, bëmë një para, bëmë një sejf, babë ma na keni loth. Ball ma, për çdo ditë, e më një pa dhe fëmimi pas, ball me bëma për çdo ditë, bëmi 5 euro, bëmi 5 euro. Bënim shtu në dile pushoni. Ka Allah subhanahu wa taala s'ka, luten sabah, luten drek, luten para dreke, luten pas dreke, luten në sejdë, prap në qiyam kur ti jesh prap, veç lute, se ka problem Allah subhanahu wa taala. Ma shumë gëzohet, ma shumë të afrohet, ma shumë përgjigjet. Allahu subhanahu wa taala. Edhe kur lipesh vlla, lip shumë. Mos vjen marrë, valla, po vjen marrë mi lyp shumë. Jo, lypi shumë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kur bani dua për xhenet, cilin xhenet mi lyp? Firdausin. Po tamam me Firdausi xheneti më i lartë. O hoxha vesh ti unë me deni çash den herë ma bojnë. Jo me voti, lipe atë nal, tani ku hyn, ku ta meritojnë. Ama lipe, mos dhimet, lipe. Ai ka ardhur sahabi ka thonë ja Rasulullah, ka thonë i thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kërko. Tash ky sahabi ka thonë kërkoj me qenë me ty në xhenet. Kërkoj me qenë me ty në xhenet. Tamam. Si. Ose vjen ai tjetri i thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndihmon me sejdë. Merret i sebepet unë lut nëse për Firdausin ato punu 2 bashkë tash punojna. Unë me lutje, ti me sejdë të shumta. Ose vjen tjetri thot ja Rasulullah, ama ti me Omerin, me Uthmanin, me Abu Bekrin, ju keni me hyrë në xhenet Firdaus ja Rasulullah. Unë në këtë dunjë ju shoh. Ama atje ku më ju po? Jo mërzit ja Rasulullah. Do më thonë edhe këtë do me hypa gjenal të këta. I thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti keme qenë me ato që i don. Pra, lip Allah, mos dhimet. Mos dhimet. Allah subhanahu wa taala thot kërkoni Allahut. Gjithëve duhet me të ardhë marrë mi lip, përveç Allah subhanahu wa taala duhet me të ardhë marrë mi lip. Mandaj Aisha radiallahu anha transmeton dhe thot nëse dënjani ka ndonjë kërkesë ndaj Allah subhanahu wa taala, le ta shton kërkesën. Sepse ai e lut Zotin e tij, madhështor. Dhe si thot Ibn Taymija, thot duaja është një ushtar i cili nuk mposhtet. Mos mendo se ka me dështu. Mos mendo se s'ka me të realizu.
E lusë Allahun subhanahu wa taala na bën neve, do të thonë, nga ata të cilët janë të nështruar te Allah subhanahu wa taala, nga ata të cilët e lusin Allahun subhanahu wa taala, nga ata të cilët janë të përulur ndaj Allahut subhanahu wa taala, nga ata të cilët kur i çojnë durt nuk kanë pikë dyshimi se Allah subhanahu wa taala do t'ia pranon atyne. Janë të bindur në Allah subhanahu wa taala. Lusë Allah subhanahu wa taala siç na ka mësuar mu taku këtu, mu taku në xhenetet e larta të tij. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala ali Muhammed.